Alma Kaçi është paraqitur sot në SPAK, teksa po hynte në ambiente të SPAK, ju drejtua gazetarëve me fjalët e avash. Kaçi ti është dhënë masa e sigurisë arrest në shtëpi nga gjykata më herët. Kaçi që u arrestua pas publikimit video skandalit në zyrën e ish-kryetarit të bashkisë së Kukësit Safet Xhici, ka ankimuar masën e arrestit në shtëpi 10 ditë më parë. Kaçi nëpërmjet avokatës së saj u drejtua apelit posaçëm që të ndryshojë vendimin e shkallës së parë me pretendimin se ajo duhet kujdeset për fëmijën e saj të mitur si dhe nënën e moshuar. Në të njëjtën kohë, Kaçi pretendon se vepra penale e korrupsionit aktiv është ngritur gabimisht nga ana e prokurorisë së posaçme.